Arsene, të përshëndes, që fa mund themi në lidhje me këtë çështje, ka një vendim nga gjykata, apo jo? Momentin e ndërim viteve më 31 dhjetor 2019, mes ditë kryeqytetit do të tronditen nga një krim i rënd. Ishte një vrasje e dy zonja, në fakt Kristina Bardhi Metani dhe Zhaneta Metani. Autori këtij krimi ishte Përparim Mademi, i cili refuzoi të dorëzohej për afro 4 orë, më pas u arrestua nga policia ku sekuestrua dhe arma automatike e krimit të rënd. Report televizion për ati momenti raportoi autorin e dyshuar Përparim Ademi, po edhe foton e tij, të cilin policia e kishte shpallur në kërkim për ta arrestuar më pas në rrugën Elbasanit, teksa tentonte të largohej nga kryeqytetit. Pas më shumë se sa 2 vite proces gjyqësor, dhoma penale e gjykatës së kryeqytetit nën drejtim e gjyqtarit Kujtim Vraniqi ka pranuar sot kërkesën për të vendosur burgim përjetshëm ndaj Përparim Ademit, i cili nëse mund të them, nuk ka shfaqur një pendesë ndaj krimit, por ka deklaruar se gjithçka ishte për efekt xhelozie, pasi ishte dashura e tij apo bashkëtuese Kristina Bardhi apo Kristina Metani e trajtonte atë duke mos i pranuar më lidhjen. Por nga ana tjetër, Përparim Ademi kishte edhe një familje, kishte dhe fëmijë dhe krimi ndodhur në sy të një fëmije të mitur, i cili ishte fëmia i Kristina Bardhi apo Kristina Metani, ka bindur gjykatën të pranoj këtë dënim të rënd kërkuar nga prokuroria për shkak të një vrasje në cilësitë e rrethanave familjare për shkak bashkëtesës dhe marrëdhënies si të dashur që Përparim Ademi kishte pasur me të ndjerën Kristina Metani. Po arbitri. Në kohë arsen bajmën atë për kohë u fol edhe për një hetim ndoshta në lidhje me trafikim fëmijësh, u vërtetua apo ishte pa vërtetë? Në fakt, pas deklarimeve familjarëve, por edhe të dhënave që erdhën nga autoritetet greke, kishte dyshime se motrat Metani ishin shfrytzuar më herët nga Përparim Ademi edhe përgjatë qëndrimit të tyre në Greqi, duke trafikuar edhe fëmijë, por kjo akuza, apo ky pretendim dhe ky hetim nuk mori asnjëherë një përgjigje nga pala shqiptare, po ashtu edhe nga pala greke, ndërsa vazhdon të mbetet i hapur. I vetmi proces që është mbyllur deri më tani, në shkallën e parë të drejtësisë shqiptare dhe dhomën penale të kryeqytetit është dënimi i dhënë për vrasje në të më shumë se sa një personi për shkak të rrethanave familjare, një cilësi rënduese e cila sipas kodit penal dhe ndryshimet të bëra në këtë kod dënohet me burgim përjetshëm me dënimin kapital, duke i shmangur të drejtën për një gjykim të shkurtuar. Mirë, Arsen, falenderoj për gjithë informacionin që përcolle në studio.